Mirëmbrëma për gjithë juve shikues të nderuar, po ndiqni drejt për drejt edicionin informativ Fokus. Si gjithmonë gjatë këtij edicioni do të jemi me trejat e fundit, pa unë bërkohë po e nisim me titujt kryesor. Nën masa të repta të sigurisë, shefi Agjencisë Qendrore Amerikane për Inteligjencë William Burns arrin në Prishtinë, shkon në presidencë dhe e takon presidentin Vjosa Osmani në po të njëjtën siguri, largohet nga institucioni i presidencës pa asnjë deklarim, sikurse edhe në vizitat Burns në shtetet e tjera të Ballkanit. Tërheqja e kryembrojtësit të Gadri Veselit në Hagë nxit reagimet të shumta në Kosovë. PDK-ja akuzon qeverin Kurti se i ka lënë pa mbështetje i shkrerët e UÇK-s që po akuzon në Hagë. Reagon ministrja e drejtësisë, thotë se largimi i Emersonit nga ekipi mbrojtës i ish kryetarit të kuvendit nuk ka të bëjë me pagesën. Theksohet se ai u pagua deri më tani mbi 4 milion euro për shërbimet e tij. I mernitaj nga fshati Drenoci Deçanit ju do gjë 19 hektar tokë të mbjella me fidan, humbje që ja shkaktoi zjarri i cili në tërësia dogji fidanishtën prek shifrën deri në 300.000 euro. Zjarfiksit thonë se dyshojnë që zjarvënja ishte e qëllimshme, komuna po bën vlerësimin e dëmit. Në prag të nisjes së vitit të ri shkollor, libraritë në vend nuk janë furnizuar ende sa duhet me tekste shkollore. Prindërit që do duhet t'u blejnë fëmijëve të tyre librat, thonë se po kanë vështirësi për t'i siguruar ato. Edhe sindikata e arsimit akuzon ministrinë se kjo mënyrë për furnizim me librat po shkakton pa barazim mes nxënësve. Procesi zgjedhor, pas disa muajve në vendin tonë, zhvillohet me disa ndryshime. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pranon si donacion nga OSBE-ja një software. Kjo do të lehtësojë ofrimin e disa shërbimeve zgjedhore, përfshirë procesin e votimit për personat me aftësi të kufizuar. Thuaj të ngjatë jeta, shtëpisë tënde të re. Qendresa e re, pjesë e Bau Holding. Njeriu më i rëndësishëm i inteligjencës amerikane sot qëndroi në Prishtinë. Shefi i Agjencisë Qendrore Amerikane për Inteligjencë William Burns erdhi në Kosovë i shoqëruar gjatë tërë kohës nën masat te të repta të sigurisë. Ai e takoi Osmanin në zyrën e saj për disa minuta e më pas u largua pa thënë asnjë fjalë. Me avion ushtarak arriti në Kosovë. Prezenca shefit të CIA-s në Prishtinë do t'i mobilizonte institucionet e sigurisë si rrallëherë më parë. Rrugët që të qënin në drejtim të presidencës u mbushën me pjesëtarë të policisë së Kosovës. Kur të uniformuarit e civilet patën çdo gjë nën kontroll, drejtori i Agjencisë Qendrore të Inteligjencës Amerikane hyri në objektin e kuvendit. Një orë do të zgjaste takimi mes William Burns e presidentes Osmani. Në momentin kur u paralajmërua se drejtori i shërbimit më të fuqishëm të inteligjencës në botë po largohet nga presidenca, u larguan edhe të gjithë punëtorët e mediave. Kur policët e zbatuan urdhërin nga lart, eskorta që barte brenda shefin e CIA-s u zhvendos për qindra metra më larg. Ish ambasadori amerikan në Rusi, një takim më të shkurtër se me presidentin, e zhvilloi me drejtorin e policisë Gazmend Hoxha. Ciklin e takimeve raportohet se njeriu që ka shërbyer 6 presidentëve amerikan e përmbylli me kryeshefin e OK-s Petre Tajeti. Pas këtij takimi, eskorta që barte shefin e CIA-s u pa në magistralen Prishtinë-Ferizaj. Zyrtari i lartë amerikan qëndroi në Kosovë pas vizitës që kishte në Serbi e Bosnjë. Burns ka qenë krye të CIA-s që nga viti 2021 si diplomat i parë i karrierës në atë pozicion. Presidenti Biden e promovoi atë në një anëtar të kabinetit të tij në qershor të 2023-s.
Pikërisht sot në mbrëmje pritet të zyrtarizohet si kundër kandidate Trumpit Kamala Harris. Nën presidentja do të pranoj zyrtarisht emrimin historik si kandidate Partisë Demokratike në ditën e fundit të kuvendit kombëtar. Për këtë do të flasim tash drejt për drejt me Keida Kostresin nga Zëri Amerikës. Përshëndetje Keida, cili pritet të jetë fokusi i fjalimit të Kamala Harris sot në zyrtarizimin e saj si kandidate për presidente. Ajda edhe në kuvendet të tjera të më parshme, dita e fundit e kuvendit ku kandidati ose kandidatja pranon zyrtarisht emrimin e partisë dhe mban fjalimin që e mbyll një aktivitet të tillë është më e rëndësishmja. Në këtë rast, kjo pikë ulmore merr një rëndësi edhe më të veçantë duke pasur parasysh natyrën historike të emrimit të zonjës Harris, por edhe rrjedhën e pazakont të ngjarjeve që nga momenti kur presidenti Joe Biden u tërhoq nga gara muajin e kaluar, gjë që i hapi rrugën kandidaturës së zonjës Harris dhe e transformoi garën presidenciale. Një kuvend që fillimisht ishte planifikuar me zotin Biden në qendër, u shndërrua në një skenë ku njëri pas tjetrit folos me peshë, siç janë Michelle dhe Barack Obama dhe Hillary dhe Bill Clinton dhe shumë të tjerë, e paraqitën nevojën përfitore në zonjës Harris si një zgjedhje mes një vizioni për të ardhmen dhe njërit dhe tjetrit për të shkuarën aty të rivalit republikan Donald Trump, që ata thanë se është rrezik për demokracinë. Vetë zonja Harris, duke qenë se periudha nga momenti kur mori mbështetjen e partisë deri në zgjedhjet e nëntorit është e shkurtër, do të ketë një nga mundësitë më të mira për ta paraqitur veten para një audiencë prej miliona amerikanësh dhe për të shpalosur vizionin për vendin prej para votuesve pra, si dhe për të argumentuar se pse duhet votojnë për të, duke vënë në shënjestër zotin Trump. Sipas një zyrtari të fushatës, zonja Harris ka tre objektiva në fjalimin e saj. Ajo do të tregojë historinë e ngritjes së saj nga një familje klasës mesme tek posti prokurores në mbrojtjet e të tjerëve, do të flasë gjithashtu për kontrastin mes vizionit të saj dhe atij të zotit Trump, si dhe do të përcjellë ndjenjën e patriotizmit. Ndërsa kur ishte zoti Biden në garë, republikani Trump presonte në sondazhe, tani dy kandidatët kanë një mbështetje të ngjashme. Vetë zoti Trump ka dalë në intervista dhe ka bërë fushat pothuajse çdo ditë kundër zonjës Harris në përpjekje për të larguar vëmendjen e publikut nga kuvendi demokrat. Natyra historike e emërimit të zonjës Harris vjen nga identiteti që ajo përfaqëson. Zonja Harris është gruaja e parë me ngjyrë dhe personi i parë me origjinë nga Azia Jugore që pranon emërimin si kandidate për presidente e një partie kryesore në vend. Ajo flet një ditë pasi guvernatori i Minnesotës Tim Walz pranoi emërimin e tij si kandidat për nën president. Zoti Walz sjell në garë përvojën jetësore të dikujt nga pjesa qendrore e Amerikës dhe demokratët shpresojnë që ai të bëjë për vete votuesit nga ajo pjesë e vendit që mund të identifikohen me të. Ajda. Keida, falenderoj shumë për këtë paraqitje të drejtë për drejtë dhe gjithë të informacionet që i ndave me ne dhe shikuesit tonë. Zgjedhje do të ketë edhe në Kosovë pas disa muajsh. Procesi i votimit i nënshkurtit pritet të zhvillohet me disa risi, kryesisht avancime teknologjike. Krejt kjo fal një donacioni që OSBE-ja i duroi Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Zgjedhjet po afrohen e përgatitjet po intensifikohen. Në mënyrë që çdo gjë të shkojë sipas planit, u simulua për pak çaste dhe procesi i votimit. Në zgjedhjet e ardhshme nacionale do të ketë edhe një risi. Bëhet fjalë për një software i cili do t'i digitalizojë disa nga operacionet zgjedhore. Kë donacion të misionit të OSBE-s në Kosovë e vlerësoi kryesuesi KQZ-s, i cili tha se do të ndihmojë në organizimin e një ndër proceseve më të mëdha dhe gjithëpërfshirëse për një shtet. Në këtë kohë të zhvillimit të madh të teknologjisë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve po bën hapa të konsiderueshëm në digitalizimin e operacioneve zgjedhore. Gjatë këtyre viteve, KQZ-ja në përmbushje të rolit të vet që buron nga Kushtetuta, ka punuar vazhdimisht për të përballur me sfidat e kohës dhe për ta përmirësuar edhe më tej organizimin e zgjedhjeve. Qëllimi kryesor i këtij donacioni, shefi i misionit të OSBE-s në Kosovë, tha se është transparenca e integriteti i procesit zgjedhor. Misioni OSBE-s vazhdon të mbështesë KQZ-n siç ka bërë për shumë vjet, veçanërisht tani kur KQZ po ecë përpara me digitalizimin e procesit. Dorëzimi i softuerit sot prezanton kulminacionin e bashkëpunimit tonë. Kemi punuar pa lodhje për këtë software vitin e kaluar, që këtë software t'i përmbush kërkesat komplekse. Me këtë software po i japim votuesve një arsye që të besojmë në procesin demokratik.
over the last year. Por cili do t'jetë roli kryesor i këtij softveri? Përmes softverit, KQZ do të përmirësoj dhe lehtësoj shërbimet që ndërlidhen drejt për drejt me votuesit, subjektet politike dhe me vëzhguesit e zgjedhjeve. Zgjedhjet e rregullta nacionale në Kosovë do të mbahen më nën shkurt. Kryeqyteti do t'i shtohen tre institucione arsimore të reja, një shkollë e re do të ndërtohet në lagjën Mati 1, një tjetër në Sofali dhe një në lagjën Qëndresa. Ndërtimi i tyre do të bëhet përmes financimit publiko-privat, derisa pritet që ato të ndikojnë pozitivisht edhe në mësimin tërë ditor. Punën e filluan, por janë të sigurt për datën e përfundimit të saj. Këtë të enjte, kryetari i Prishtinës Përparim Rama vuri gurthemeli në lagjën Mati 1, aty ku filloi projekti për ndërtimin e një shkolle të ri. Plani për objektin që do të përfshi një sipërfaqe prej mbi 4800 metra katror, do të ketë hapsirë për 720 nxënës. Ndërtimi i kësaj shkolle është bashkëpunim publiko-privat. I gjithë investimi është prej sektorit privat, ndërsa ne në momentin kur edhe shkolla përfundon, pra bëhet funksionalizohet, filloj me pagu mirëmbajtjen, pra maintenance. Edhe kjo është një gjë e mirë për kryeqytetin, sepse nuk ka një ashtu presion të madh në fondet publike. Rama thot se komuna do të mbështes projektin edhe duke rregulluar infrastrukturën për rreth. Po e planifikojmë pra sanimin e problemeve potenciale para se me ndodhë problemi. Edhe kjo është ajo strategjia jonë që tash tutje do zhvillohet në zhvillimin e kryeqytetit. Këtu po e shihni nëse shikoni për rreth, një numër i madh i banorëve të ri do të vinë këtu në këtë lagje të re. E normal që edhe infrastruktura do të jetë e ndërtuar. Një projekt si ky do t'i ndihmoj shumë edhe planit për mësim tërditor në kryeqytet. Faktikisht, kjo shkollë i përmbush të gjitha standardet evropiane edhe për nga ndërtimi, dizajni, për mësim tërditor. Ne kemi menduar që kjo t'jetë një shkollë për klasat e para deri tek pesta, për shkak se do t'i shkarkoj shkollat e qytetit, siç është Ismail Qemali dhe Pavarësia. Në ndërkohë që do ta kemi edhe një shkollë në Mat, e cila do të mund të ishte 6 deri 9, dhe si lagje do të kompletohej me shkollën fillore dhe të mesme të ult. Krahas kësaj shkolle, me partneritet publiko-privat do të ndërtohen edhe dy të tjera, njëra në lagjën Sofalia e tjetra në lagjën Qëndresa. Në pak ditë, fëmijët do të kthehen shkollave që tashmë janë të ndërtuara, por më shumë se sa me objektet, Elasha aktualisht ka me tekstet shkollore. Prindërit po kërkojnë që furnizimi me libra të bëhet sikurse në të kaluarën e jo përmes subvencionimit. Këtë proces po e kundërshtojnë edhe nga sindikata arsimit. Rahman Jashara i thotë se me këtë vendim, ministrja Arbërie Nagaf si krijoi pabarazi tek nxënësit. Ka më pak se 2 javë nga fillimi i vitit të ri shkollor, mirë po me kaq pak kohë të mbetur, prindërit nuk po arrin të furnizohen me tekste shkollore. Kjo pasi shumica librarive ende nuk i posedon ato. Po, sot erdha për me kqyra, ka ndalë librat për mi bli, mirë po nuk ishin ardhë hala. Po s'po ditë, ashtë këta thanë që na ju lajmërojmë. Ma mirë kish me qenë si për para, me qenë librat, kemi apliku. Për njënë në bëjë skandal, pare për tjetërën për presën. Pa tekste shkollore për fëmijët e ti ishte edhe mentor Ruhani. Kjo konsideron më të letë procesin e vjetër të shpërndarjes së tyre. Ne e bejnëve ta një qitëm ta civilis. Jo si kom nejtë hazë, së fedim, ta në si kom posë problem për asë njënë, si to e kam të gotët, to dytën, jo. E një tjetër prend që u kthye Eduard Bosh, ka një kërkes për Ministrinë e Arsimit. Ministria e Arsimit duhet më shumë të ndonë mjetë për libra, po për prind ne dim se tharnat mujore janë jo asë nivel të natshëm, prandaj e mira e artë që është, duhet të punohen këtë drejtim.
Ministri i Arsimit ka njoftuar se deri më tani, numri i aplikuesve për subvencionimin me tekste shkollore në platformën e Kosova ka shkuar në mbi 151.000. Një zjarri i madh që përfshiu pronën e tij e lani Mermitaj nga drenoci i Deçanit pa pasuri. Fidanët që i mbolli i kultivoi me shumë mund. Flakët që dyshohet se u shkaktuan qëllimshëm ja dëgjon hiç më pak se 19 hektar tokë të mbjell me fidan. Rreth e përqark po shikon nëse ka shpëtuar diçka. Gjithë këto kontroll i Mërnitaj nga fshati Drenoci i Deçanit po e bëm pasi 19 hektar tokë të mbjellur me fidane ju dogjën. Puna që kishte bërë në mbjelljen e tyre për furnizimin e fidanishtes tha se i shkoi hoq e shkakun nuk po e din. Vllau ka qenë një orë gjysmë përpara ka provu një traktor ple të shtallës, edhe bile ka pyet nona thotë si është kjo tokë ne e thirrim mal. Se thotë si është mali thotë shumë mirë. A kish ne domë gjë thotë jo kurrë. Mas një ore gjithë e kanë thirë disa që e kanë pa timin, që i kanë shpijat ma atutje, dhe një krejt ka fusha është ju djega tje. A i tregoj vlerën e dëmit që ju shkaktua. Dikon në ratë 3-400 mjerë, mund me qenë vlerë që është, dhe thotë, vlerësim që mund bëhet profesional. A vlerësim vizual nuk është ajo vlerë. Me të pranuar informatën në vendin e ngjarjes, dolën edhe zjarfikësit të cilët intervenuan me njëherë. Aty kemi intervenuar, atë ditë kemi intervenuar gjithë ditën e gati, se ka qenë zjarë masiv në tani onë, plus edhe të nesit kemi intervenuar në atë zonë. Për këtë rast është njoftuar edhe drejturia e shërbimeve publike në Deçan. Raporti është ndërtuar së bashku me policinë edhe me inspektorin për parandalim nga zjarri. Shpresojmë që niveli që ndrojmë këtë rast do t'i gjinë ndihmë, po një kosisht edhe komuna matu mundësi dhe kapacitetin që ka me i ofru ndihmën e caktuar. Në vendin e ngjarjes dolën edhe pjesëtarët e policisë së Kosovës. Dhe pasi që ka njoftuar prokurorin e shtetit, i njëjti ka autorizuar se të hapet rast për vepër penale zjarrvënia, dhe njëkohësisht ka autorizuar ekspertin e zjarrit që dal vendin e ngjarjes të përpilojë një raport dhe më pas të kuptojmë më shumë se nga çka ka ardhur kjo zjarrvënie. Rasti edhe me tutje është duke u trajtuar. Zjarë pati edhe në një banesë në fushë Kosovë, flakët përfshin hapsirat e saj, po për fat nuk pati të lënduar. Zjarë u shua nga zjarë fiksit, të cilët edhe ju kërkuan banorve të dalin jashtë banesës që të mos preka nga flakët. Dëmë pati, por fatmirësisht jo në njerëz. Ishte zjarri që ka ploj një banes në lagjën Dardania në fushë Kosovë, ku pa intervenimin e zjarfikësve mund të eskalonte edhe më keq. E ndërhyrja e tyre ishte mjaft e shpejt. Neve në orë 8:30 na është lajmëru rasti, do më thosë se po ndizet një banes, do më thonë mërana 6 minuta në këna mërim në anën e nxarës, ku kur kime shku në banesin që dhe o konë zjarë, kime gjithë dy persona që të janë mundu vetë me reagu në shuarin e zjarët, para na kemi qenë, do më thonë, të shtratër që janë konë të udikë, dhe njerës ka posë asë lëndu mas më rana përveç aty në të persona që kanë të ndu vetë me shumë zjarin, edhe na ka të ishme intervenu në përket himin me paralimru qytetarë, që banese për fatë kesë kështë posë aero që i kërkun, të ashtë të grumbullu të himin himje, ku na ka të ishme të me limru në për banese që mos dalin jashtë, në të rinë balkon që mështë me posë pasuja për e tymit. Pa rritur e ndë zjarë fikset, një dëshmitar që ishte kalimtar raste, u përfshi për të dhëndim. Kam shku i kam morë shkallë që i kam në mjetin e punës dhe jam zhite gjomi, ku ishte duku djegur aja banesa, se boshku ma qytetarin e kem lokalizu zjarën. Madje, a i edhe mori lëndime gjatë ndimës që po jepte. Kam fillu duke të rëkit në për dyrë që të imbyllin dyrë, ka pjesë e shkollëve dhe t'i hopin gjomat e balkunave dhe pjesës jashtme që të ajruset, përshkak se timi shumë i madhë dhe ka mujtë me posë njerëz të asfiksuar prej timit, patmirësisht s'ka posë as të lënduar. I lënduar kam qenë veçëm përshkak gjomave që i kam thypër me dalë timi, po jo lëndime serioze. Detaje më të zgjeruara lidhur me rastin nuk dhan as nga policia e Kosovës, nga të cilët u tha se s'ka pasur raportim për të lënduar.
Largimi i kryembrojtësit të Kadri Veselit nga ekipi avokatëve në Hagë ngjalli shumë reagime, madje u akuzua qeveria se nuk po paguan për mbrojtjen e ishkrerve të luftës që po gjykohen në Hagë. Këto akuza kanë marrë një përgjigje nga Ministria e Drejtësisë që mohoi se nuk kanë financuar avokatët e të akuzuarve në dhomat e specializuara. Kjo është thjesht e gabuar, apo jo? Është një nga momentet më të komentuara të përballjes së tij me dëshmitarin Frederik Abrahams. Po, nuk është e saktë. Pra, sa i takon presave të shtatorit 98, kjo nuk është e saktë. Gjatë tërgjykimit, prania një prej avokatëve më të mirë britanik Ben Emerson në ekipin e mbrojtjes së ish-krye parlamentarit Kadri Veseli u vlerësua lart, por angazhimi i tij 4-vjeçar përfundoi të mërkurën. Sipas dhomave të specializuara të Kosovës në Hagë, ky vendim erdhi me kërkesë të Veselit. Madje në dokumente thuhet se me 16 gusht sekretaria ka pranuar një formular të nënshkruar në të cilën Veseli kërkon emërimin e Rodney Dixon si avokati i tij i ri kryesor. Me dorëheqjen e përfaqësuesit ligjor të Veselit, i menjëhershëm ishte reagimi i deputetës së Partisë Demokratike të Kosovës Ganimete Musleu. Ajo u shpreh se mungesa fondeve për mbrojtjen e UÇK-s do duhej të trajtohej në një seancë urgjente të jashtëzakonshme në kuvendin e Kosovës. Por pretendimet për mungesë të fondeve u demantuan nga Ministria e Drejtësisë. Përmes një njoftimi, këto deklarime i konsideruan të pabaza dhe tendencioze, pasi për mbrojtjen e krerëve të UÇK-s kanë paguar një shumë prej 26 milion euro. Persona që tërhiqen nga detyra e tyre mund të gjejnë justifikime të ndryshme, por pagesa e oljet nuk është një prej tyre. Avokati Ben Emerson, i cili përfaqëson zotri Kadri Veselin, ka përfituar nga Ministria e Drejtësisë një shumë prej mbi 4 milion euro. Ministria e Drejtësisë vazhdon të punojë me profesionalizëm brenda kompetencave dhe kapaciteteve të saj për të përmbushur të gjitha kërkesat e mbrojtjes për të gjithë ata që padrejtësisht po gjykohen nga gjykata speciale. Pikërisht kjo ministri, sikurse zyra e kryeministrit dhe krye parlamentarit, me 12 gusht kanë pranuar një kërkesë zyrtare nga Fondacioni për Kraje për Mbrojtjen Juridike të Hashim Thaçit. Kjo do të kishte për pasoj jo vetëm penalizimin e ekipit mbrojtës të zotri Thaçit, por do të apezullonta për shtyën të vetë procesin gjytësor edhe për së paku 6 muaj shtesë, deri në zëvendësimin e ti me një avokat tjetër, të cili do t'i duaj kohë konsiderueshme për të njohë me rrethanat e rastit dhe procedurën gjytësore 4-vjeçare që është duke u zhvilluar. Prandaj, si fondacion të gjendur në rrethanat të pamundësisë për t'i ofruar mbështetje financiare për nevojat financiare të ekipit mbrojtës të zotri Thaçit, e vlerësojmë urgjente dhe të domosdoshme një mbështetje financiare shtesë. Muaj më parë u largua edhe avokati Hashim Thaçit Gregory Kiho, si dhe një ndër avokatët më të rëndësishëm të Recep Selimit David Young. Shikues të nderuar, këto ishin të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion informativ. Ju rikujtoj që trejat e fundit vazhdimisht në Korali, gjeni edhe në portalin gazetaexpress.com. Unë si gjithnjë ju falenderoj juve për vëmendje, natën e mirë dhe miru pafshim.